31 vite pas themelimit të saj Partia Demokratike ka hyrë në zhvillime të turbullta dhe që ja shënuan këtë ditëlindje me ngjarje që i kanë ndarë në dy kampe, drejtuesit dhe mbështetësit e kësaj force politike, ku vendi 11 vjetorit e shkarkoi Luzin Bashën si kryetar me 4.446 vota, ndërsa miratoi ndryshimet e propozuara në statut. Seli Berisha është i prerë në qëndrimet e tij duke mos bërë hapa pas, ndërsa quan Bashën një kufon politike. Beg Basha nuk do doja që të flisja fare për të sot. I rrethur me batalionin e policisë Edi Rams, sepse qa mund të flasish për të jam të apë. A i tregoj sot që është një kufom politike dhe azja shumë. Azja shumë. Selia është një dhe vetëm një, Selia e demokratëve është ajo që ndodhet aty dhe do shkojmë absolutisht në momentin më të parë që do vendosim. Ajo është Seli, nuk është Seli e pengjeve, nuk është Seli e rrethur me blindat dhe bandat e Edi Rams. Edi Rams i them hiq dorë nga çdo lloj përpjekje për t'i garantuar mbijetes pengut tënd, sepse në absolute, hoqe apo shoqe dorë, kjo revolucion do të kthehet tek ti Edi Rama. Po lerat punë qa rezistencë, ku ka revolucionis rezistencë do të kush. Më bëni shaka. Vet Basha nuk i nje këto vendime, dhe ndaj atyre që urështuan ka Berishës nuk vënoj të njës hakmarrin duke shkarkuar. Ne u bëm dëshmitar një manifestimi personal të Sali Berishës kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Asnjë deklarim i dal nga ky tubim nuk ka asnjë lidhje me Partinë Demokratike dhe institucionet e zgjedhura të Partisë Demokratike. Kryesia vendosi gjithashtu shkarkimin nga detyra të disa kryetarëve të degëve. Partia Demokratike, Demokratët Shqiptar, do të lënë pas pjesët e hidhura të së shkuarës bashk me mbeturinat e komunizmit dhe të korrupsionit drejt ndryshimit që meriton çdo demokrat. Nuk ka vënuar reagim i Seli Berishës, i cili shkruan: Koha kur deputeti Basha mund të bënte pazar me fatet e Partisë Demokratike ka marrë fund. Ditët kur partia shërbente si hipotek për borxhet e kryetarit kanë përfunduar. Në një ditë historike, 4.446 delegat kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike vendosën të rimarrin në dorë fatet e saj duke shkarkuar Lulzim Bashën në një spektakël të vërtet demokracie të ngjashëm me standardet amerikane. Komisioni i Rithemelimit i mandatuar nga kuvendi konsideron nul dhe qesharake çdo dëshirë të deputetit Basha për të thirrur Këshillin Kombëtar për të shkarkuar drejtuesit e tij apo për të marrë masa disiplinore ndaj përfaqësuesve të mirë demokratëve që në votë të lirë dhe legjitime vendosen shkarkimin e tij. Komisioni u bën thirrje të gjithë anëtarëve të Këshillit Kombëtar si dhe ish anëtarëve të kryesisë të respektojnë vullnetin e kuvendit kombëtar si organi më i lartë drejtuesi i Partisë Demokratike. Komisioni fton të gjithë drejtuesit e Partisë Demokratike të lexojnë dhe respektojnë vullnetin e shumicës që shkarkoi kryetarin dhe jo të deputetit Basha që kërkon shkarkoi shumicën. Sot është dita për të bashkuar dhe jo për të përçarë përjashtuar partinë për karrigën e thyrë të ish kryetarit. Ndërsa në reagimin e së dielës Berisha thekson se kohët e fundit kanë qenë të mundueshme dhe të vështira për Partinë Demokratike. E di që shumë prej jush kanë dyshuar, ndoshta dhe janë trembur për shkak fushatës fuqishme linçuese që është mbajtur kundër personit tim dhe lëvizjes foltorës. Megjithatë, ne të gjithë së bashku, delegatë dhe militantë ulan përgjigjen më dinjitoze, më të bukur dhe më mallështore nëpërmjet mbledhjes historike të kuvendit kombëtar të rithemelimit, të thirrur nga delegatët. Sot nuk është koha më e dyshimit, është koha e veprimit. Ju pres të gjithëve në shtëpinë e kontributeve, sakrificave, idealeve tona të përbashkëta, Partinë Demokratike, për të vazhduar betejën kundër të keqës që kanë mbërthyer Shqipërinë tonë të dashur.